Unë paguaj taksat, shqipriti s'paguon, ti si e mos shqiptare. Ola, në me thënë, për bërë në vazhdojët. Punojmë si qeni. Dy shokët e mi. Unë punojë barisë, të ishën kamarjerë. Bam, bum, bam, bum. Kamionis. Në Angli qua. Ka në tre vjetë. Pa, pa, di. 20.000 euro me ikë në Angli. Jam bërë qua në qure. Në gjëndje. Jam bërë në ture. Tha se rrim sa me familje këshu, ke paladi, ke shpia, që mos bini si. Qa legjene, qoni një mesaj më këtu e, mi e legjë së përmë silin e, qoni një mesaj. Pa të qoni e votës e në minimat trapë. Po mi e se votën e kam parë fjede. Unë kur vi Shqipëria erda, dy javë në gushë rrugudova dhe omët, më duk të vetja si parasit e gjithë ditë lokalë. Gjithë ditë lokal hapi, për të në tira. Më së mbatë me darë shumë, në dy mujë kam netë si kam pej dy kafe më shumë. Me shte punë e furë shumë fratë. Po kërja dotë. Ne i punë srejt dotë në kafe. Me madhe, 3-4 ditë hapi, knaqë që shë. A pasaj të ashtu? Po pasaj duhet vetja, bajat. Po s'ka me s'ka, nuk ka aktivitet, angazhime, gjana, këtonë, gjithë i kënë kafe. E kam sërëzit, së në shumë vetë. Dallon, unë qonë mjesë herëti me, që daj me babin, po edhe ma pare, ku qoqe në orët 9-10, se unë e kam universitetin në Elbasanet e kam marrë fër shpisë. 5 minutë, daj shkurt e shkurt, daj aty. Edhe fillon, rruga poshtë, i ke komplet lokale, lesa dhe linqende, gjitha plotë. Lene ishem në shkollë nuk i ke. Nuk punojnë këta, nuk punojnë. Fare me janë qonë atë gosët e babëve me lekme, që punojnë, punojnë. Kanë lesa. Brez im, 91-shi, që ka qenë brez pune. 2000 e lartë të që rritën këtome, i ke gjithë me makina dhe babës. Kanë lekë. Po ka babë dhe mamë me, jo ka ato se tos se njofin punën. Kurse në qender, po në qender. Po si i bën gjithë të lekë? Po që që i ka babë dhe mamë, dimi që që i ka babë. Mund të ketë mamin avokati, babin prokuror. Kusha në të henë? Kusha? Rinia sot. Rinia. Rinia. Rinia se qonat kam përnohë, por se janë qonë në shkohë. Ure, jo jo, sen brezi, se të edhe ti 91-shje, 92, që e ti? E këllon, 91-shje? Ja, mija, më kanë lesh mrapa të sa zhënë atjera, po... Pa edhe mu e burë, e kam seriosisht, e këpton? E shë ka qenë brezi, e ka dash punë me. Së unë kam shok të mi. E këpton, i më rrit me punëve. Kurse 2000-shi, 2005, 2005, jo, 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 po... Dhe, në rrit ka i herë me në i njësë, mbje me në i të shonë. Dhe me thanë, shok i shokot, ose i kushej i shokot, ma të veqës onë. Për shumë, rrit janë 18-19-veqëori, 20-veqëori, 21-veqëori. Unë e kam kundër, edhe, përpet, rejon me to, unë jam 30 vjeç, jam me punë, me gjitha, me tala ma, familjare, krejt. Unë ndoshta me bëmë mi po në trupë robat, mund të kemë 60-70 euro roba, komplet. A i thëtë, kam bleva shqibluz 80 euro, bleva shtë atletet 200 euro, bleva shtë... Po t'i shqipë që telefoni... O vlo, a kena një ke puna, jo. A kena një jashtetit, jo. A merë nëjë pensionë, nëjë gjojë, jo. Ska me... Po shku i merë, më dhe, që banë? Punojnë në janë, janë qonë atë shkohë, të shasë bajnë. Po mi e mi, dhe akord për këtë pjesë që punojnë, e këtonë halal, brave qovë. Po një ujë si nuk hasë nuk peje të bojë. Pa nërmanin. Kje qonë a janë 5-16 vjeqa, orë si në ato hi muha beteve pa lidhë. Po, pa këtëm këtë, hikë me ti që në... Më tha një kushënjë, kushënjë i shokë. Tha më thëtë e njipi, tha 15 vjeqa.